mendurie, dhëndri ecën 6 km në dëbor për të marrë pjesë në ceremoninë e tij të dasmës. Dhëndri ecën 6 km në dëbor për të marrë pjesë në ceremoninë e tij të dasmës. Të paktën 80 njerëz duhet të merrnin pjesë në dasmën, por ndërsa largoheshin nga fshati, u bllokuan në trafik pasi rrugët ishin të bllokuara nga dëbora. Familja e dhëndrit vendosi të dërgonte vetëm disa të ftuar që ishin të nevojshëm për të bërë rituale tradicionale të dasmës, duke përfshirë xhaxhain e dhëndrit, motrat dhe të afërmit e moshuar. Me veshjen e dasmës, dhëndri së bashku me të afërmit e tij ecën për mbi 6 km në dëbor për të marrë pjesë në ceremoninë. Ndërsa njerëzit i karikuan bateritë e tyre të telefonit të makinave në makina për shkak të ndërprerjes së energjisë.